Nga foltorja e kuvendit, ministri i Brendshëm Sander Leshaj deklaroi se Shqipëria nuk është një vend që ka kufizime për prodhimin e armëve dhe nuk mund të bllokohet kufiri i gjelbër, dhe se ashtu si futen cigaret kontraband, mund të futen edhe armët. Leshaj theksoi se duhet forcuar dhe ashpërsuar ligji dhe ndëshkimin ndaj posedimit të armëve. Shqipëria është një vend i lirë ku nuk ka kufizime sa i përket prodhimit të armëve në Shqipëri. Pra, parimisht edhe Shqipëria mund të prodhojë armë. Ka prodhuar, mund të prodhojë edhe nesër dhe mbase edhe duhet të prodhojë nesër. Sa i përket bllokimit të kufirit, pat një kontradikt për faktin se ne nuk mendojmë që duhet të bllokojmë kufirin për të ruajtur mos futin armë në Shqipëri. Shqipëria është vend i lirë dhe kufit tani janë poroz. Janë shumë poroz, për arsye se janë kufit gjelbër tashmë. Nuk janë kufi me tele me gjemba dhe përmes tyre kufive të gjelbër mund të futen. Ashtu siç futen kontraband, cigare, mall të tjera, mund të futen dhe armë dhe mjete të rrezikshme. Prandaj duhet të forcuar dhe ashpërsuar ligji dhe ndëshkimi penal ndaj posedimit të armëve. Të forcojmë dënimin penal ndaj atyre që posedojnë në mënyrë të paligjshme armë, sepse këto armë nuk janë instrumenta muzikore nga ato të ahengu që përmendet, po janë mjete të cilët kanë vetëm një funksion, për të vrarë. Leshaj theksoi se duke forcuar dënimin penal, i shërbej mjetës së qytetarve, duke sjell në vëmendje edhe vitin 1997, kur u vran njerëz në mënyrë të pavullnetshme.